Përshëndetje shikues të dashur. Jam unë me mask, gjuhë me chat mask, çifsh kam maskën. Ej! Ku e di se ka sa gaming TV? Unë jam Shuki, ky përpara me është. Çka më morë ky? Gafi. A ja ka puf komën? Jera të lutë sot, gëta 5 shok që pa i bo kur gjë po më zonë. Bërë një video në like, ajde please. Sa like kam i bo? Ja 500, janë ja 6.700.000 8.000 20.000 like. Sot kush e këqyre mas 100 vjetë. Sot shka e ratu bo, e ratu shku me gjithë një super alti, super të fuqishëm. Na këtë video e kina bo me Lorin, mësëm gjuj se e du dek. Me Lorin, po ka deshtu dishka, tash e ratu e bo me Gafin. Gafi e ko qëtë kërë që fluturon, unë e kom qëtë motor që fluturon. Për fillim, na ka orë beso zhipi Illuminatit. Illuminatit na ka thin telefon. Na ka thonë që se doni me gjithë një alti shumë të fort, doni me shku minje këto fotot. Tash kur e prekim space, s'na jep mopën. Po rran këta të gëtos, për shka me bo. Po na thot prekeni escape online, jo më online falni. Edhe qoni mopën e shenë një rreth. Ku ma gërë copyright? E shini një rreth të sarit. Qa përshkojna për fillim, që tu. E a qesim gafit piken, se gafit në e qesim e na vozit, se e ko këtë kjerin që fluturon. E ti asë me marrë motorina? Ani hajde. Po ti se di shkuar. Po qëta piken, po. Ma ec. Prit qëtu, ja ka puf kobën. Edhe shok fillum me këtë misteri që e nga ka që Illuminati. Ma mos ma kërsit motorin. Prit ta marrë pikën. A ty kena me shkua? Po. Hajt. Qup i kjerit. I ka tje. Qitë për jashtë. Qup i kjerit tëm. Hec. Që që që. Boj e bëthen. Nga ka thirë Illuminati pak ma erët. Pa shatyje po. Një me e tja. Bore një video like. Edhe shkum në avantur. Qiboti si këni po. Hajde. Kush më mri një pari, apo shtyemi? Une, për të thëmë që une ku më mri një pari, se ti duesh mullë, une shkoj non stop të nalë. Që shka oma kesh kesh të ronë bazen? E, ta shune se di aty. Aaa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 a
tyre ku me shuk që qoni i pari ku me shuk shuki. Ja, atëran katura di shka thoj. I pari ift. Ti f***ari. Ku me qenë tash qëtë pjesë. Pshoj shupljokam. Filime ki. Ajde, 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 ajde. Ajene ka ajo. A të thash unë e stupit e ti kjerë se kuj motori dhe shtu mo? Unë nësë po të shokër ka valla. Aje ngullë e kua? Jo more, unë e kur nuk ngullëa. Unë jem super shuk, je, unë jem super shuk. Kërka nuk ngullë, shtash kur ta shohë video kur e postojës vetëm kur qështë je ngullë atë një shtatë. Jo, jo more, s'ka derë, s'ka derë, s'ka shanca. Unë e erda për ty se di shuki. Edhe unë jem shumë afer që, vetëm sa s'ku mëri. Që ku e kom pikën, që e gati pikë carit jem. Ta është në këtë malë du të me gjithë na venin shka kar më shefa ta. Që e përshavë ku o gafi që ati jo pikë pytja. E qysh, ku kina me gjithë na pa pas mision që ta di shka. Unë jëmë si agent shuki. A së ki bo, së zëmë kim bo asë si secure server dhe mu. O s'ka, vjen mesajit telefon. A, ta shok. E ta shok është puna. Ba e keqe që se tina ku është e vend. Ta shkin. Ta shok puna me samuna. Qa kuj me kjerë të flyturu. Okej, për fillim dojna me lyp. Shka kina me lyp, jena në rreth. Edhe dojna me gjithë. Prit ta shor mesaj venin. Opa, më falni. Merë, veni ko ka kësi rush, a që ku rushi për bol? Rush? Që ajo po, ajo rushi ravecit. Ku pesh që atë rush o lajile? Edhe një urë të kërë. A pëmën? Pëmën, për bol, asje tuj po? O dy qëta, dy coba që janë? Edhe një lumë ishte poshtë. Ka dole shukit. A që po qenë lumë i ko, qëtu o që? Mërcoj. Shkovo. Mërcoj njëri. Lumë i, tre lisa që ku jënë. Tash, ka cida dhe vanë me këshur. Që të pare dika do të më konë. Opa, që, dishka jëmë të po. Opa, shok. Dishka jëmë të po. Që fleta, që fleta. Prit, ta shohën e prit më se menja, prit. Ajt. Ku fleta? Që? Po ti se shrojsh. Ajto e po. Ku? Që atë e guri? Jo, sens për shohë. Aja, unë e po e shohë. E, po thot, our family, ane, move it. Okej, po hecim. Okej. Pjesën e pare kina marrë, shkojnë atë e pjesa dytë. Ha? E murë, prit? E mura, po e mura, ta shë zdoherë, zdojnë a me marrë. Ja, që kjoj karakteri jëtë pas ka lytë në gëto apes.
Po ka po budoll. I ka pi auto. Ai po shet diçka që unë s'po shoh. E po tash çajo problemi te defekti. E tash u kira me shku? Tash ta jep ky na thirr telefon na chat lokacionin tjetër. Çe? Ai fine am abon. Apo i pite ti kjart ma mirë. Jep në kjera. Ajt. Çe ku është pika 2 ofër ku ka? Ajt oj po? Ajde zotri taksist. Ako musime na qu dejte destinacioni rolës? 50 cent. 50 cent. Hajt ti jap kismet pi zoti ti jap një herë. Kur mi jap zoti mua, mos lyp tash ti çdo herë. Okej. Diçka duhet me gjet aty si një trup tha. Marë shkruj ti. Fa trupi mare. Trupi njerit. Kështu ai për mua koka pa lidhje, ama dhe ti interesant koka. Se unë special. Ani ti e ndim si jam detektivi i unë vetë taksisti, gafi u po taksist në këtë punë. Është gafi taksisti. Ka dole çtu shdryp? Ka dole diçka na tu lyp çtu. Okej. Ka dole, ka dole, diçka do të me gjet kanal. O o o o o. Prishkeri. Çfarë poshtë më ky? U prishkeri. O, leva markerin re, o haj. Ai shihemi. Shihemi po ku çes me gjet. Çi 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 çi. O, shkoj kjeri, o, po, po. Mo, mo, ma, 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 ma. Më le amër kjerin, që ku ma qove kjerin, e, o. Gat ka shku bore. Që ku kjo kështjel, a se gjitha një kështjel. A kin të kështjel të amër kjerin. Eksplorova dishka. Opa, opa, shok, kum gjet dishka. Opa, Gangnam Style, na gjini ta, o, trupi. A për shështi këtë trup, e cko? Prit vit amër, ta këshyri. Ku shko më ky, se pas ka kukën. Oooo... Qyria gishta që shi ka marrë. Prit të shoha pesho trupin unë e prit. I këshok se era për i vjetë. O, qëtu... Qëtu të kjo bira vogële? Po, hecko. A dhe më është në në këtu qa video kena pasu. Po... Që i për mu shepi për liqëve. Aha... Hecko. Që? Po së mund në shpi me kerë. Be që po vinë kom, farkjeri Allah. Edhe dy pika mi pas ka qitë, të këshyrim të shka po... Ku pesho ishat njeri në vdekën Allah. O e pas ka lojt që kënjeri, sa e njës për shumë. O Sami, o vala sa interesante, e pojnë anë qëto dhe për tyje, masani. Ku? Ku të knoqa, shkojnë ata shok nga ka qitë edhe dy pika tjerë tha. Ku? Ka jënë të shprit, e që poshtë, ajde taksist, a kishë posë mundësie? Ajde. 50 cent, njerë ju në bëdej tash. Ajde, shkry aty ku mi e Bobi mune të tyje. Ku mi e YouTube-ja mu e une të tyje. Ska aty, YouTube-ja është YouTube-ja nesër vi une edhe një apish. Ajde, një të leqe ojsh, ajde tash, pëse botë ma. E, po. Këshir kurso, shifja aty. Shef që fse të këshir. Kur që, kolla. Qy, shka aty mu. Shok, tash shkojmë të veni i tret, pak është lërk, po... Si të prima tje vazhdojmë. Shok got jena të umrit e veni i dytë. Mos ga bofsha. Jo. Tret, far dytë. Jo i dytë, mu më va qëtë njo që... Treti, njoj, a e muret e guri dytë i trupi edhe të tashke e treta. Po, ama dishka ma heret, ajo u konë vetëm me startu. Që me thonë tekstin. E tash përshkojna, ka dole vare ka... Qëtu di ka ku ka dishka për lypët. Okej, hina nina, zhdryp të poshtë aty të... Që, ka dole dishka këtu ko. Opa, dishka këtu du të me gjithë. Kursel, hunt kursel. Kursel, CLUS. CLUS a i bjen lopata, apo? CLUS. CLUS. Nalu qëtu, nalu. Ka dole, ka dole. Zhdryp dhe që aty. Ka dole, detektiv shuki del... Ako ma elektrik bërë? Para elektrik jam a i. Prit. Mine e kuna, që une e kom elektrikin, hajtë në sanin. Që? Cak. Ka dole. A une pëse se kom elektrikin? A, që ku e kom? Qysho belshu? Të di alien. Qysho belshu? Me e mausë dhe dytë bre? S'belshon, po i pëm shon. O jo bre me dytin, jo mi më shu, po me dytin. I pari dytë. A, po. E, dishka du të me gjithë. Kë lopota kja jo be. Lopota, që ka jomin? Fak, dishka e në të lypë. A, që kacija, që? Hec ku hec? Që. Ofer kacis dishka du të me këshu. Opa. Opa. Që kacija? Zara me qëto e kanë mytat njenën, a e to e po kacijen ti? Jo. Radion po shohën e qëtu, edhe ka uqë. Që ku kacija në tokë, kacija me gjak? Oo, oo. Hajde se paske lujti, hajde kryj që që kime kryja dhe po qëtë doktori se paske lujt. Hajde. Hajde shpejt. Që ma qiti dhe pik pytyre tret? Hajde. Ku ta qiti? Okej. Që ta shta që spikën zotri, që ku është?
Dishka du të me gjithë krye, dishka shkuti. Afer koka. Prejt. Mund është me fluturu kamali. Opa, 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 opa. Opa. Ku koka mërë shoka e pjesa të rejt. Që që shpo fluturojna mbi det. Që ta shkurzom që fa nga fa kena e kena. Që shpo pështish me prake x-in me hi për funi ujt. Mo, mo, mo. Se kena, se kena atjen për ujt me nëon. E kom mundet blen. Pa e kom me mundet blen, ama se kom këtu. Hajde, hajde. Ka dole sprit që tu. Oooo. Që atje. Kuku, jo ashtu. Bo, kërsiti. Jo, adhe pak. Kush, bre? Aje, tu e po, ta ku qit pikën. Ka dole. Që tu dishka du të me gjithë. Nalu që tu, nalu që tu, që që. Aje, tu e po pikën. Për mas. Search arrow of the. Që tua? Ka dole. Ma për mas. Që pikën ku ta ku qit. A te pika me shkua, ti ta që tu, bebac? Te pika, te pika e kom rethin e sarit dvogël. Dishka du të për gjithë, detektiv Shuki edhe ndipsi vetë Gafi. Ka dole, nalu. Që ti shkajmë të poshok. Eee. Qe kuo? Qe kuo? Shko është kjo? E preka e? O, altia. Që kjo është që e altia? Shuki. Altia. E mura. Pjesën e tretë e pas ta gjithë. Okej? Shok. Tash. Ishallah më vjen në e mesash. Okej, shok. Du të me shku të cidhe vend, të cidhe vend. Qëtu po thot dika pika. Në mal dika du të me gjithë një kuti. Dishka që i ka mrena. Po. Dhe i sa shkojmë atje Gafi nda qënë të fluturu. Dishka pas ka problem interneti as dishka. Edhe si të prim atje, kthejmë na në video. Shok, kina brite veni. Gafi se disha ko, shkoja një në dishka. Tjena të lyp tash, jena të lyp. A petë edhe një trupe gjithë të mej. Disa veta, njo. Altia. Që e pas ka mytë dikush dikon. Ku është ajo. Sjalica. Prit. Shpet. Shuki, shakina këtu tash një trup. Edhe një qeste paskëm. Opa! Opa, opa, dishka për gjejna. Qele, qele, pastroje. Wow, shok! Altin e kina mor. Qaq shpejta? Wow, e murëm revolverin, ej. Ta shojmë? Sa është i pukur? Po, ala që sa i pukur, ej. Wow, wow, wow. Që, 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 që. Qika qpejta, unë e thasht taj sen zort. Qe ku është kuj tipi që e këpas kanë myt. Qe altin unë e shka e ku marë. Qe kuj tipi tjetër. Ty edhe altin e. Qika qpejt, unë ku e di qka shk. Kuku sa fort për gjunë, si ka u boja. Si Red Dead Redemption. Ta shok Gafi, shkoj tja kalcoj. Gafi! Ets ko këshyra altien. Ec, ko ec! Apo t'pëlqen? Po, po! Shume fort, e kolderë? A? Qysa e fort, ta trak! Trak! Pam, pam, pam! Po, t'pëlqenë! U, falja! Që, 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 që! Që, që, shok, qyre, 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 cak! Headshot. E bukur altia, shumë e bukur. Që këm gjujti muhe. Edhe ato me skop. Ok, shok. E burëm revolverin. Ku është? Dhe sa e gjejna se kina bajgi altia. Ok, jo kjo, jo kjo. O, më na iki. E. Që kjo s'ke, që kjo që. Altia bukur. O, të namaj. O të nabajt Gafi në skop. Ik shuk ik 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 ik. Ik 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 ik. Ik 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 ik. Pjeri mare pjeri. Që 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 sperok. Ka u pëj shuki në mix. E të cëtë dhe pakets. O më qajti. Shok. Bërë mërë që ju ka pëlqy. Bësarën me bo shumë like, shumë share, shumë komente.
shumë subscribe edhe për fund. E keni 100.000 video në rocë. Buqë e keni.